Mirë mbrëma të nërë të rishikues, ja ku të kuëm sërish në emisionin Këndvështrim. Unë sot jam me Zotin Tridan Sheu, bashkë do të diskutojmë rreth çështjeve aktuale. Një ndër çështjet më aktuale është çështja e integrimit në Bashkimin Evropian. Zoti Sheu, mirë se erdhët. Mirë mbrëma. Jemi në javën finale për se përket dhënies së statusit të kandidatëve, më thonë. Po flitet për një lloj skepticizmi në Europë. A është ky një realitet apo thjesht një justifikim nga ana e politikës shqiptare? Po, realisht kemi arritur në periudën finale të përfundimtare të vendimit të Këshillit për dhënien e statusit kandidat të Shqipërisë në këtë vit. Mbasi ne morëm vendimin pozitiv të Komisionit, tashti pritet vendimi i Këshillit. Mendoj që në princip Shqipëria duhet ta kishte marrë prej kohë status kandidat. Kemi disa vite që bllokohemi në një mënyrë absurde nga opozita e hershme në veprimet e saj, në qëndrimet e saj, në mosmiratimin e atyre ligjeve të famshme që u bën në histori në atë parlament që miratuan gjatë fushatës elektorale. Pra, po të marrim në nivelin e kushteve, si pas vendimit të Komisionit Europian, në kushtet i kemi pësuar së paku që para 6-9 muaj për para, dhe gjithka ngeltet ato tre ligjet, cilat e opozita nuk i të votën, sepse duhet shmi ato me 2 të tretat. Tashmë dhe këtë proces ka kaluar, pra, po të qëndrojmë kësaj linje, vëndëjon, tashmë duhet i këtë përmbushur të gjitha kushtet, për të marrë statusën kandidatit një hap këtë i rëndësishëm në procesin e integrimit Shqipërisë, me gjithse e theksoj përsëri i vënuar për shkak të atyre ngjarje që ndodhen në 2-3 vite kaluar në Shqipëri nga opozita. Si të qoftë, unë kam dëgjuar së fundmi të flitet nga drejtuesit e diplomacisë shqiptare për një skepticizëm të disa vende europiane për dhënë e Shqipëri statusit të kandidat dhe e lidhur kjo me një skepticizm për integrimin e Balkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian tashmë. A qëndron këtu skepticizmi apo është thjesht? Unë personalisht nuk jam dakord me këtë teori. Nuk jam absolutisht dakord me këtë teori. Është thjesht një arsye për të sigurisë përpara shqiptarëve, më thonë. Nuk jam dakord sepse nuk shoh gjë tillë. Dhe më tepër këto fjalë që hidhen, këto ide që hidhen, janë më shumë për të justifikuar në një rast në cilin neve nuk do na jepë statusi kandidat nga Këshilli, gjë që realisht unë nuk e uroj, nuk e dëshiroj, përkundërzi e them që Shqipëria duhet ta marrë dhe e meriton ta marrë statusin kandidat këtë vit nga Këshilli për të vazhduar më tej pasaj vitin tjetër me hapin e negociatave. Dhe nëse më pyesni mua personalisht, unë nuk e konsideroj një sukses status kandidat të kandidat në këtë vit, e konsideroj një gjithë domozoshme, e konsideroj diçka absolutisht të nevojshme për ta marrë, në rast të kundërt, në rast mos marrë, do e konsideroj një humbje dhe indisat të madhe tonën ndaj bashkimit Evropian, unë personalisht do konsideroj sukses, jo se në vitin e arshëm, do të arim të marim të drejten e hapjes negociatave të adhërimit të plot me Bashkimin Evropian, gjë dhe kjo, për mendimin tim, është krejtësisht e mundshme. Çështjen e statusit kandidat, ju nuk e vini diskutim, duhet të marr patjetër. Për mua duhet të marr dhe nuk ka asnjë arsye për më që mos merret. Por le të them pak më mbrapa. Te këto zhurmë që po bëhen drejt një hezitimi të disa vendeve të Bashkimit Evropian për ndaj Shqipërisë në procesin e integrimit. S'pa do të them që hezitimet e disa vendeve janë normale. Hezitimet ka pas gjithmonë. Hezitime ka pas edhe ku neve qelëm më san me Bashkimin Evropian. Hezitime ka pas edhe ku ne liberalizuam vizat. Hezitime ka pas edhe në NATO ku neve u interesuam në NATO, por i te kaluam to. Ditëm, realizuam transparencën, shpjegimet, lidhjet me vendet e ndryshme partnere. Ditëm mobilizuam një lobbying të fort të Shqipërisë për ato çështje, pa të mbështetjen e shumë vende të ndryshme në ato periudha dhe i kaluam ato vështirësi. Pra, që disa vende kanë hezitime, kjo është normale, nuk mund të jenë të gjitha njëlloj. Ne mos mendojmë se do na presin me lule, ku ne dimë që padyshim rruga jonë është rruga akoma e gjatë
ditë integrimit të bashkimit Europian. Së dyti... Vëndë që eziton më shumë është Holanda, dhe më thëmë. Qiko, nuk mund tjetë Holanda, mund tjetë dikush tjetër. Por së dyti, unë nuk e ndakord me atë që thuet sot, që kjo lidhet me një ezitim për integrimin e përgjithshëm të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Nuk e shoh një tillë, përkundrazi. Unë kot e fundit shoh që Europa, Brukseli, kërkon të përshpejtoj procesin e integrimit të Ballkanit Perëndimor. Dhe të kujtojmë para pak ditës fjalën e Barrosos për të gjë, ku theksoi qartësisht rëndësinë e integrimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian dhe të realizimit të objektivave të mëdha të samitit Selanikut për këtë çështje, që i hapi rrugë për shpejtimin e procesit integrimit të Ballkanit Perëndimor në BE. Ne kujtojmë gjithashtu. Pra po flasim për një an pozitive, domethënë, të Europës kundrejt Ballkanit Perëndimor. Pikërisht. Ne kujtojmë gjithashtu që Serbisë, Maqedonisë, Mali të Zi janë dhënë pozicione të avancuara shumë krahasim me ndarësimin e plotë në Bashkimin Evropian. Mos harrojmë se Kosovës pak kohë përpara, pak javë përpara, ju hap mësaja me Bashkimin Evropian. Pra, nuk është se ka një politik a priori bllokuese të integrimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian tashmë. Dhe nëse ka pas dhe ka të tilla politika, ato kanë qenë dhe janë të izoluara, nuk janë të konsoliduara dhe janë krisisht të kalueshme, nëse do të realizohen ato që kërkesat që do të realizohen, do mendoj që tashmë ne kemi realizuar kërkesat, dhe nëse do dihet të bëhet një lobbying i mirë dhe i qartë në hapsinë evropiane për të arritur këtë element. Këtu do ndalem pak. Ne kemi disa atu dhe disa element përqyzuar në lobbyingun tonë. Ne kemi njërë spari kapacitetet tona këtu në Shqipëri, të cilët janë të aftë të mobilizojnë kapacitetet ndërkombëtare me mja forës në këtë proces të rëndësishëm të Shqipërisë që tashmë të parin në fundet e tia, në limitet e tia kore. Neve duhet të ndihmojmë të mobilizojmë Mishët e Bashkuara të Amerikës, si një aleat shteti i rëndësishëm edhe në këtë proces të integrimit të Bashkimit Evropian, jo vetëm Shqipërisë, por edhe të rajonit, si një mbështetës i madh i këtij procesi që me ditët e para të zhvillimit demokratike të ne dhe në rajon. Së dyti, para pak ditësh ne i tham jo armëve kimike. Sa do ndikojë kjo? Kthej pak, pse do ndikojë kjo? Procesin e unë mendoj që nuk të ndikoj dhe nuk do jetë ketër element negativ në procesin e integrimit Shqipërisë Bashkimit Evropian. Por, gjithashtu jam i detyruar të them që mënyra si u zhvilluan gjithë ato ngjarje, gjithë ai administrim elementesh në ato ditë, pa dyshim, na bëri që ne të humbim një shansë. Një shansë për të forcuar pozicionin tonë ndërkombëtare, një shansë për të forcuar rolin e madh, marrëdhënien tonë me Shtetet Bashkuar dhe padyshim dhe rolin e saj të madh në procesin tonë të integrimit. Por që direkt të ketë një influencë negative në procesin tonë të integrimit në këtë periudhë nuk besoj dhe nuk do të ketë. Së dyti, ju po thonë që ne duhet të thonim po, do të thonë? Unë do të them që unë do të them dhe kam thënë qartësisht dhe ta herë, politikisht ne kemi detyrimin dhe elatëve tanë të mëdhenj. Ne kemi pas detyrime dhe kemi detyrime, ne vëmë pjesën tuaj ndërkombëtare, nuk kemi Robinson Crusoe në një ishull. Dhe si tillë, ne duhet të marrim për bikurizet tona peshën e detyrimeve, ashtu si kërkojmë të marrim dhe peshën e meritave dhe të përfitimeve nga qenia në strukturën ndërkombëtare. Problemet teknike janë probleme teknike. Unë nuk hym probleme teknike. Unë flas për elementet politik. Problemet teknike i takojnë specialistëve. Dhe unë mendoj se këtu padyshim specialistët më të mirë janë specialistët huaj, sepse unë nuk besoj se specialistët tanë kanë dieni dhe njohin ato procedurat teknologjike të shkatrimit të këtyre armëve. Dhe nga tjetër, unë do të them se ne do të shikojmë gjithmonë me besim lojalitetin që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë treguar në gjithë këto vite, shumë vite, ndaj Shqipërisë dhe do të shikojmë dhe të kuptojmë qartësisht Shtetet Bashkuara të Amerikës janë një vend thellësisht mik, janë një vend i cili do një qenien e popullit shqiptar, integrimin e popullit shqiptar të Shqipërisë, zhvillimet pozitive në Shqipëri. Por sidoqoftë tash ai ishin kapitull i mbyllur dhe unë nuk dëshiroj të kthehem prapë. Mënyra si po flisni tani do të thotë që ne kemi cnuar diçka, do të thënë, lidhen me raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të thënë. Mënyra si u zhvillua gjithë ai proces i tregoi që ne nuk dimë të menaxhojmë të tilla procese të rëndësishme. Ai procesi i tërë i zhvillua në mënyrë më të keqe të mundshme.
kjo është një problem, tashmë i kaluar. Ne do shkojmë përpara, marrëdhënë tonë me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Patëm edhe një qëndrim të opozitës, domethënë, ta qëndrimi i opozitës ka qenë i qartë për transparencën, për mungesën e transparencës. Për ato që opozita duhet detyrimisht involvohet që në fillim nga qeveria për këtë çështje, që presidenti duhet të involvohet qëllimisht, detyrimisht që në fillim për këtë çështje, që opinioni publik duhet të sqarohej, duhet të bindej qartësisht nga qeveria për atë çështje. Por që pra, ne kërkuam transparencë. Por që duhet të thuaj jo, domethënë. Ne kërkuam transparencë, ne kërkuam transparencë. Opozita ky ishte qëndrimi që mbajti opozita. Pastaj në fund fare ngjarjet zhvillohen në mënyrë tjetër ndonjëherë për arsye nga më të ndryshmet, por qëndrimi, unë do them që opozita ka qenë një qëndrim i qartë për të kërkuar një transparencë, për të informuar, për ditur ç'po bëhet, sepse realisht Partia Demokratike dhe opozita dhe as presidenti i Republikës nuk ishin as të njoftuar dhe as të informuar për të gjë kaq të rëndësishme ndaj problemeve tona, po dhe ndaj detyrimeve tona të mëdha, ndaj aleatëve tonë të mëdhenj dhe të padiskutueshëm që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sidoqoftë, ka pasur rezerve nga ambasadori amerikan këtu në Shqipëri ditë. Sidoqoftë, unë do të theksoj që Shtetet Bashkuara të Amerikës ngelin padyshim aleati jon i madh dhe kryesor. Partia Demokratike është mike e madhe e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Mos harrojmë se marrëdhëniet e reja midis Shqipërisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës lindën pikërisht me marrëdhënien midis SBA-s dhe Partisë Demokratike që nga dita e themelimit të saj dhe do vazhdojnë dhe po vazhdojnë të tilla. Pra, në këtë prizëm, unë jam i bindur që proceset tona me Shtetet Bashkuara të Amerikës do vazhdojnë me pa të ritëm, me pa të intensitet, me pa të mirë kuptim dhe me pa të besueshmëri që ne kemi pas të madhe ndaj këtij aleati kaq të rëndësishëm për ne. Së që të vinë tash te procesi i integrimit njëherë. Pra, përveç të bashkëkohorëve të Amerikës, ne duhet të shfryzojmë dhe miq tan, aleatët tan europian, ata të vendet që kanë qenë gjithmonë në plan të parë të mbështetjes ku ne kemi bërë hapat tona në procesin e integrimit apo në procesin e liberalizimit të vizave. Ne kemi fjalën tek lobingu, domethënë, këtu padyshim Italia merr një rol të rëndësishëm. Italia ka një rol parsor. Italia ka qenë dhe është avokati jon kryesor në Bashkimin Evropian. Mbështetja jon kryesore në procesin e integrimit, unë do thoja porta jon e hyrjes në Bashkimin Evropian. Pra ne do dim të punojmë mirë me të tjerë aleatë të mëdhenj që gjithmonë kanë treguar një forcë në bindjet e të tjerëve për të na dhënë për të na parë pozitivitet procesit tonë integrimit dhe arritjet tona. Greqia gjithashtu është një vend që ka një rëndësi të madhe. Me Greqi, e cila gjithmonë ka qenë përkraje në përkrajt proceset tona të integrimit dhe që duhet shfrytëzuar realisht në këtë periudhë për një lobing pozitiv të Shqipërisë në vendet anëtare. Austria është një tjetër vend i rëndësishëm, i cili ka qenë gjithmonë padyshim i involvuar pozitivisht në ndihmën e Shqipërisë në proceset tona të integrimit, gjithë kapacitetet e saj. Dhe ne duhet ta shfrytëzojmë përsëri, kështu ka dhe vende të tjera. Pra ne duhet dim qartësisht të shfrytëzojmë veçanërisht në ratë ato vende të cilat janë më sensibël ndaj nesh dhe dëshirojmë me çdo kusht të përshpejtojmë integrimin tonë për të bindur të tjerët, të cilët parashikohen nga më të ndryshmet, mund të kenë një farë skepticizmi, mund të kenë një farë dualiteti, gjë që është normale dhe duhet kuptuar, duhet mirë kuptuar këtë gjë. Sepse fund fundit ne kemi ardhur në një izolim i thellë, kemi një proces edhe me zigzake në këto vite dhe nuk është lehtë të përmbushësh të gjitha standardet që kërkohet në çdo hap të integrimit evropian. Sidoqoftë, unë mendoj se në ratë të parë ne këtë do të kemi nga vetja jonë, nga përmbushja e standardeve tona, nga ajo që ne duhet çdo ditë më tepër të ngjajmë gjithmonë më shumë Europës perëndimore, pjesë e cilës neve dëshirojmë të jemi. Sidoqoftë, supozojmë që përgjigjja do jetë jo. Unë nuk besoj që do jetë jo, të drejtën. Unë nuk besoj. Marr një skenar, nuk uroj dhe nuk besoj dhe nuk dua ta them atë gjë sepse do ishte një disfat. I kujtë është faj, për në shumë? Faj, për mua, që ose do t'ishtë një tjilë, pa dëshim, do t'ishtë i atyre që do t'organizojnë të proces, lobingu dhe final të integrimit të bashkëtë Shqipëritës të për të marrë status kandidat. Me gjitha të, unë them që nuk do t'jeti, unë jam i bindur që dhënia status kandidat Shqipërisë në të periudhë, për shpejtimi i procesit të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe gjithë rajonit tërësi, janë jo vetëm interes Shqipërisë, janë jo vetëm interesit të rajonit, po janë dhe interesit e Europës vetë, të konsolidimit të Europës,
të bashkuar, të forcimit të Evropës bashkuar, të sigurisë të Evropës bashkuar, të zgjerimit të rolit të Evropës bashkuar në këto hapësira që janë pjesë e Evropës, sepse Ballkani Perëndimor, padyshim, është pjesë integrale e Evropës. Evropa nuk mund kuptohet pa pasur brenda saj vendet tona të Ballkanit Perëndimor. Pra, unë mendoj të besoj që ne do të arrim, por me jetë... Handikapi më i madh është çështja e lobingut, domethënë. Unë mendoj që do të jemi standardeve që ne do të arrijmë. Shiko, standardet janë mbushur, tash nuk mund t'i ndryshojmë në punë 2-3 javësh. Problemi është që në këtë ditë që janë, ne duhet të forcojmë shumë lobingun tonë dhe duhet të stimulojmë veçanërisht shumë vendet, si theksova, dhe që përmenda më lart, të cilat kanë qenë gjithmonë mbështetjen procesin tonë integrimit, për të qenë akoma më aktive në këtë ditë finale të marrjes së vendimit. Dhe unë mendoj që kemi tre ministra që kanë shkuar në Bruksel. Dhe unë mendoj që kemi të gjitha mundësitë për të qenë më aktiv në këtyre vendeve dhe për të vënë lëvizje që këto vende janë më aktive për arritjen e këtij rezultati pozitiv final për ne shumë të rëndësishëm. Tre ministra janë në Bruksel apo ministra është të gjithë në Bruksel mund shkohet, do shkohet, do normale, shumë mirë, do shpjegohet, por nuk mjafton vetëm ajo. Unë thash, duhet punuar në Washington më shumë, duhet punuar në Romë, në Athinë, në Vjenë, në vendet të tjera të cilat kanë qenë përkraje e onë edhe mund të jenë, mund të vjenë akoma më shumë në vizën e të proces. Pra më mendoj se ka hapësira deri në momentin e fundit për të forcuar lobbingun tonë mbi ato vende të cilat edhe mund të kenë elemente situs. Kjo që duhet planuar, kjo është normale, por që në ta kone ti bindim. Dhe për të duhet kërë mendimin e vendeve që janë të jetë pozitiv në procesit të normat integrimit. Mos duhet që të kishtë filluar pak më herë si proces? Jam dakord. Lobbingu të kishtë filluar më shpejt. Unë të në ka pas një vonesë në këtë proces dhe akuma të mdeti nuk e shof të filluar me ritmet e plotë. Unë bajmënd... Do shta që mandatin që këtë që... Unë bajmënd... Jo, para zjerë, s'ku në fillon dhe e përgjerë. E pa du me atoshe e tre ligjet njerë, që me atoshe në fërshat teritorale, që ishën vësë kusht. Pas e do mëron të zidë, mëron një zjedhje. Nuk mund të fillon e para zjerë, fillon dhe. Kjo është një detyri që ka qeveria, a i qeveris, organizimin e këtit lobbingu, nuk e ka kusht tjetër. Pa dyshim, opozita absolutisht duhet të involvohet tërsisht dhe është e gatshme të involvohet tërsisht. Partia Demokratike e ka thënë qartësisht që është e gatshme të marrë pjesë dhe të ndihmojë me të gjitha forcat e veta që Shqipëria të marrë statusin e kandidatit. Në ndryshim nga ajo që Partia Socialiste bëri në vitet që kaloi e cila bllokoi me konsciencë këtë hap të rëndësishëm përpara Shqipërisë në procesin e integrimit evropian. Ne jemi krejt të hapur, jemi mbështetës, ndihmues në çdo gjë që duhet për të arritur këtë. Por ama i takon atë qeverisë të organizojë, të involvojë, të hapi lojën, siç e them, dhe të bëjë të mundur që ky lobbying të jetë sa më efektiv. Unë më mend ku neve morëm hapën më sa anë, ka pasur një lëvizje të madhe lobbingu. Absolutisht shumë të madhe. Të ekzekutivit, të parlamentit, të diplomacisë, të personaliteteve tona, në vëndet të ndryshme, në kërë qytetet të ndryshme, pikrish për të arritur hapje në mësaseve. Dhe e pati hezitime. Kush problem? Nuk din të bëjnë, a nuk duan të bëjnë? Ashtë unë, dvide këte vi, kjo, të themë të një njerë, ku ne vë liberalizohen vizat, nuk është se ishte fush me lule. Pati dhe ati e shumë pengesa, shumë vështisi. Por krasë realizime që ne bëmë në vëndin tonë, që ne i bindem qarësish me fakte që ne kemi realizohë kushtet, ne bëmë në një lobbing shumë të fortë. Në ato periuda, në gjitha krye qytetet e vendeve Schengen, për të arritur atë sukses dhe mobilizuam miqtarë më të mirë anëtarë të Schengenit për të bindur dhe ata që hezitonin. Pra, mua më duket se këtu duhet të jemi të gjithë bashkë, duhet të jemi më aktiv dhe këtu, sepse kjo është një shumë e rëndësishme për Shqipërinë, për të gjithë, dhe të gjithë duam ne, absolutisht, unë jemi bindur që të gjithë duam që të arrim atë finish, por ama duhet të bashkëpunojmë dhe askush mos mendoj dhe mos gjykoj që duke e mbajtur si një monopol të çështje, do të marri pastaj lavdrim e vetë. Kjo është mënyra... Nuk besoj që kjo është mënyra me gabuar e të parë sa këtë problemi. Është përgjegjësi vetëm e qeverisë. Jo. Edhe opozita ka rolin e vetë. Opozita po luan të gjithë rolin e saj. Opozita, që ju shikoni, po bën ka një rol konstruktiv, ka marrë pjesë në delegacionet që do shkonin në Bruksel, paranoi absolutisht rezolutën për integrimin nga parlamenti, gjë që opozita e kaluar nuk e pranoi, nuk e bëri. Ka thënë kudo që Shqipëria si takon të marrë statusin kandidat, atë po thënë edhe unë sot. Apo jo? Është e gatshëm ndani pjesën të gjitha aktivitetet dhe të gjitha format që do organizohen në këtë ditë për të forcuar lobbingun për marrjen e këtij statusi. Por ama, ai që organizon
Dhe ai që kërkon është është majorancë, është qeverisja. Opozita, pa dyshim, jo vetëm disponzira asnjë pengesë, si që ndodhi vite përpara nga opozita e përsisë prapë për disa të herë, por përkundrazi, po merr pjesë në të gjitha hapësirat që i krijohen dhe i hapen për të thënë fjalën e saj, thellësisht pozitive në favor të marrjes së status kandidat brenda dhjetorit të Shqipërisë. Edhe kur them opozita, fal, do them të gjë. Dhe kur them opozita, kanë fjalën e Partisë Demokratike. Se fund fundi opozita shqiptare është Partia Demokratike, mos kemi iluzione. Opozita shqiptare është Partia Demokratike, forca, themeli, dimensioni i opozitës shqiptare është Partia Demokratike. Dhe Partia Demokratike është qartësisht e involuar në të proces për ta shtyrë përpara të procesit për ta bërë që të realizohet me sukses. Dhe cili është marrëdhënia aktuale e Partisë Demokratike me Shtetet Bashkuara të Amerikës? Mjaftë mirë, aftë shkëlqyer, thoj unë. Unë mendoj se Shtetet Bashkuara të Amerikës, miku më të mirë që kanë Shqipëri, që kanë pas Shqipëri, që nga ditë e para demokracisë shqiptare ka qenë Partia Demokratike. Partia Demokratike në çdo qelizë së saj, duke u nisur nga deklarata e ambasadorëve amerikanë, në çdo themel të saj, nuk na rezulton kështu. Jo, absolutisht nuk ka pas asnjë deklaratë e cila ka cënuar marrëdhëniet e Shtetit Bashkuar me Partinë Demokratike. Nuk ka pas, nuk kam hasur asnjë deklaratë të tillë. Partia Demokratike në çdo qelizë së saj, nuk ka marrë disi nga armët kimike. Po Partia Demokratike në çdo themel qelizë së saj ka amerikanizmin. Shiko, amerikanizmi është i rëndësishëm për Shqipërinë. Është shumë i rëndësishëm për Shqipërinë. Për vende të tjera të Evropës Bashkuar mund mos jetë kaq i rëndësishëm sa për Shqipërinë. Si mentalitet në popull, e kam fjalë, jo si politika shtetërore. Sepse amerikanizmi ne na mbron nga shumë rreziqe që kanosin Ballkanin Perëndimor. Nga shumë elementë, rryma dhe interesa që qarkullojnë tashmë në Ballkanin Perëndimor dhe janë në kundërshtim me interesat e vetë procese, e vetë Ballkanit Perëndimor dhe vetë Shqipërisë. Jo vetëm ndaj procesit integrimit, por edhe ndaj procesit përkatësisë perëndimore të Ballkanit Perëndimor, edhe ndaj proceseve zhvilluese të Ballkanit Perëndimor. Pra, amerikanizmi për ne është një mbrojë e madhe, e rëndësishme, që na mbron nga shumë papritura dhe shumë elemente negative. Qose në një moment caktuar do të cënohej amerikanizmi jon, ne do të ekspozoheshim përpara shumë rrisjeve që bien ndesh me interesat etike të vendit tonë dhe të vendeve tjera të rajonit. Pra kjo nuk mund ndodhi. Partia Demokratike padyshim është edhe shikon marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës si etike për Shqipërinë dhe për rajonin. Kështë, ndajem një qështje tjetër. Po flitet për ndryshimin e kushtetutës. Si me ndonja, duhet ndryshoj dokumentet të militarit shtetet tonë? Po, e kam dëgjuar. Ishe një konferencë para një dite, dy ditesh, për të qështje. Pa dyshim, shiko, kushtetuta nuk është tabu një, ti me realist. Është një dokument cili është bërë dhe që mund ndryshoj. Aqë më shumë në një vënd i cili ka një zhvillim të shpejt, është një periudhë tranzicione, si mund të quhet në thonjza, ku edhe ndryshimet kërkohen më të shpeshta se në një vend i cili ka një konsolidim afatgjatë institucionit të tij. Megjithatë, unë personalisht nuk jam dakord që të preket shpesh kushtetuta. Kushtetuta mund të preket vetëm në raste kur gjykohet e jashtëzakonshme dhe domosdoshme për të prekur. Dhe ne duhet të mësohemi me këtë traditë që shumica dërmuese e vendeve të zhvilluara e kanë të traditë. Edhe në qoftë se një gjë sot na duket e tillë, më mirë është të presim pak më shumë, pra e tillë për të ndryshuar, më mirë të presim pak më shumë, të gjykojmë me kujdes, sepse edhe koha që kemi vënë në provë, kushtetutën drejtësohet nuk shumë i gjatë. Ka një precedent që ndryshimet janë bërë brenda një. Po, janë bërë, po nuk janë bërë në 2007-ën. Janë bërë të tilla. Janë bërë nga shkaqe nga imponime edhe mekanizma politik momental, por unë nuk mendoj që kanë rezultuar gjithmonë suksesshme, edhe dobishme. Pra, unë personalisht jam i rezervuar kur flitet për të prekur kushtetutën. Jam qikë më skeptik, aq më shumë, që unë jam dakord me atë që u than edhe nga kolegët të tjerë, atë ditë, që edhe në qësë do këtë tila gjera, sa edhe presin Republikës më zgabohen, duhet pa kërëshim kjo të arin në një mirë kuptim të gjërë, dhe jo vetëm thjesht, duke arritur atë numrin 93 të votave që duhet arritur në mekanike në parlament, por duke arritur një bindje të përgjithshme, një diskutim të përgjithshëm të gjithë faktorëve të vendit për ato ndryshime kushtetutës që mund të duhet të bëhen. Sidoqoftë, ky është akoma një diskutim, nuk është se kam parë element
konkret që mund të preke në kushtetut, që një diskutim është hapur, dhe të tjera diskutime për shkak të shikosh në Francë, ka me 10 vjet që diskutohet për ndryshuar 1-2 pikë të kushtetutës, po arrit akoma ndryshohen. Në Itali po kështu. Kështu që diskutime nuk është se kanë gjë, diskutime sjellin vetëm raje mendimesh dhe opinione. Ndoshta problemi mos është tek aktorët që duhet ta ndryshojnë kushtetutën. Nuk është politika, po vetë konstitucionistët. Shiko, aktorët që ndryshojnë fund kushtetutën ku ndryshon e vota. Parlament. Pra, politika është janë politikanët e aktorët është janë aktorët kryesorë mos dhe politika edhe i takon politikës ta ndryshojë ose mos ndryshojë kushtetutën realisht. Pas të dyshim, politika duhet të konsultohet me një numër të tërë ambientesh, konstitucionalistës, një personalitetesh, grupe të shoqërisë, specialistë të huaj. A me e prasë shumë të zë? A që më shumë të ashti, ne këtë vit presojmë dhe besojmë këtë marim statusë kandidatë. Unë dhe shpresojmë dhe urojmë i gjithë forcën tonë që vitën e arshëm të hapim negociatët e dërimin në bashkimit Europian. Pra, aqë më shumë në këtë momente, çdo ndryshim që duhet bërë dhe që mund bëhet kushtetut, duhet bërë vetëm në sinkron të plot me strukturat e bashkimit Europian, me Qendrën e Europës, pra me Qendrën e Europës kryesisht, me Qendrën e Venecias, të cilët janë aktorët kryesor Europian në fushën e legislacionit. Dhe më mendoj që kjo do t'ishte, pa dyshim, diçka e domosdoshme tashmë, ku neve shikojmë që ardhme jonë, unë do thoja maksimumi, sikur gjërat duhet që neve brenda vitit të 2020, të jemi antarë të bashkimit Europian. Në qështje tjetë që po diskutohet është edhe reforma territoriale. Kush është qëndrimi Partisë Demokratike në lidhje me këtë çështje? Është për diskutuar, shiko, Partisë Demokratike nuk është se nuk ka dashur ta bëjë reformën territoriale edhe përpara, ka element që nuk shkojnë, tashmë në ndarjen territoriale të Shqipërisë, absolutisht. Si një interesa politike? Ka komuna të vogla, ka njësi të vogla, shpenzime të mdhaja, disa herë fiktive, dhe ka arë një moment që duhet parë dhe kjo element si nësishëm për të bërë një, sepse një ndryshim të njësive administrative në Shqipëria dhe për një ashtu e të thjeshtë. Shqipëria vite fundit ka pas një lëvizje demografike shumë të madhe. Pra, ka ndryshime demografike në teren jashtëzakonisht dinamike, ka ndryshuar kryesisht pamja demografike e Shqipërisë në këtë periudhë kohe. Pra, edhe kjo, imponon edhe ndryshimet e elementve që lidhen me vendosjen e popullsisë dhe me njësitë administrative. Pse nuk është bërë? Ishte gati për të bërë, të drejtën, para pak vitesh nuk u bë, vetëm se ne u futëm pasaj në procese zgjedhore, në procese zgjedhore lokale dhe duke sikur po ta bënim, do ta bënim për efektet elektorale procese zgjedhore lokale dhe prandaj u la që mos bëhet. Tani nuk ka një rrugë efekte? Unë mendoj që mund bëhet, por problemi si do bëhet, që do bëhet me një përfshirje të plot të opozitës, majorantës, të pushtetit lokal, të strukturave me një studim të qartë, transparent, padyshim është pozitive. Kështu që unë them që është një çështje për të diskutuar, por të parë, nëse ka mënyra si të diskutohet, mënyra si do të veprohet dhe mënyra si do të zgjidhet në fund fare. Por nuk është një çështje që i takon vetëm majorancës, kjo është një çështje që i takon majorancës së opozitës, pra forcave të majorancës e Partisë Demokratike nga ana tjetër që është në opozitë, por gjet një mirëkuptim për mënyrën e ndarjes së re administrative të Shqipërisë, e cila realisht ka momentin e kërkon dhe duket që është e nevojshme të bëhen sa ndryshime në ndarjen administrative të vendit. Koalicia Zgjedhore ka rrëzuar kërkesën e PD-s për anullimin e zgjedhjeve në Korçë. Si e ka pritur? Unë nuk jam jurist dhe nuk mund të gjykoj nga ana juridike dhe nuk dua të gjykoj gjykatësit dhe gjykatat, cilat janë një pushteti i pavarur dhe që kanë drejtën të japin vendimet e tyre, detyra jonë është të respektojmë vendimin e gjykatave dhe ne e respektuam vendimin e gjykatës edhe kolegjit zgjedhor, se kolegjit zgjedhor është gjykatë në fundit, nuk e diskutuam realisht. E dhanë këtë vendim. Unë jam politikan dhe i shoh gjërat në prizmë politikë. Për mua, ajo që ndodhi në Korçë, pavarësisht mënyrës të drejtës të cilën diskutuan gjykatat, por në nivelin moral, në nivelin politik, në nivelin etik, është një cënim i votës së lirë.
ishte një cenim I të drejtës së votës. Ishte një cenim I drejtës së qytetarit. Ishte një cenim I asaj që është themeli I demokracisë, pra vota e lirë. Pra mendoj se Anton Lyri u cenua një nga kolonat e demokracisë shqiptare. Dhe ajo që është më e keqja, ku këto ngjarje kalojnë në këtë mënyrë të tilla, pa reperkusione për ata që I krijuan, bën presidenca për të thelluar në proceset e tjera të ardhshme. Dhe kjo është një keqje madhe, të cilën unë mendoj që gjykata pavarësisht nga vendimet strikt juridike që jep, duhet të shikojë në hapësirë të tillë më të madhe, megjithëse kjo të drejtën I takon më shumë dashoj politika në këtë prizëm. Unë kam përmendur dhe të tjera. Një shembull. Presidenti I Shtetit Bashkuar të Amerikës, një nga më të mëdhenjtë, unë e konsideroj Nixon. Dhe atë rëheqen, kur u zbulua se në hotelin Watergate të kampit kundërshtarit që vendosi sa mikrofona dëgjimi për gjus. Unë nuk e besoj dhe askush nuk e beson që presidenti Nixon fitoi sepse kishte vendosur dikush e vendosur shtabi I tij, pra që vendos disa mikrofona te kundërshtari, nuk është kjo shkaku I fitores Nixonit. Presidenti Nixon fitoi se mori votat. Pa u sigurisht mikrofona në bindën për të punë. Por me gjatë presidenti Nixon si proces. Pra me gjatë presidenti Nixon do rrehiqen. Do rrehiqe pse? Për të rivendosur vlerat morale. Sepse demokracia amerikane nuk lejon të cënohen vlerat morale. Sidomos ku këto lidhen me votën. Si në këta mos këto këllide me përgjithin e votimit. Në fakt edhe në kosh, diferenca ishte shumë e thellë. Nuk ka rëndësi numri, dhe të rast fare. Unë nuk e unë e jam shumë dakord, unë e kam thënë dhe tjera. Nuk jam I bindur që nuk I finansuan ata të cilët morën ato para në përmbysjen e shtatit. Jo, jam dakord. Ajo ishte një humbje partisë demokratike që ne do të analizojmë me konsciencë, me përgjegjësi të plot, krahas analizës humbjes së 3 qershorit, apo më së bashku me të, për gjithë konkluzionet, por ama, asgjë s'mund të anashkaloj çështjen morale, etike dhe politike të cënimit të zgjedhjeve nga vlera e votave, dhe aq më shumë, sepse ajo nuk u bë, nuk u pa e filmuar diku në rrugë, nuk u pa e filmuar diku në një bar, por u pa e filmuar në zyrat e kandidatit të Partisë Socialiste. Pra e organizuar me konsciencë në mënyrë zyrtare nga shtabi elektoral I kandidatit për të rritit që dhe tashmë që fitoj zjedit. Pra, mendoj se kjo nuk më kaloj të të mënyrë thjesht me një vendim juridik, të kërkon një vendim politik dhe moral, dhe vendimi politik dhe moral me I drejt do t'ishte, kja I zotëria, të thoshte, unë jam dorëheqen. Le të futim në një gardë dore elektorale, të korrigjojmë të gjë, dhe pasaj kush do fitoj të fiton të. Dalim tek mercatoja politike, më thëmë. PD-ja kërsenohet prapë nga largimet tjera, dhe ka fjallëm për PD-un që ka parlamentuar nisjen e negociatave me majorancën. Si është pritur kjo? Shko, si është pritur kjo? Që partitë të ndryshme ndryshojnë pozicionet që ndodhë kudo, nuk është me një gjë, dhe e zakonë, fufunë kjo në demokracia. Që edhe individësit deputet të bëjnë të tila gjera dhe kjo është që ndodhë. Në krasë po flasim për një parti që ka një numër por, në shumë deputet. Por, unë do them këti gjë. Që mënyrën si janë zhvilluar të tila ngjarje në parlamentin shqiptar, jo vetëm sot. Unë mbaj mend të prej disa vitesh, normalisht që nga 2008-a, me ca lëvizit deputetës nga një anë në tjetërën, që unë atëherë e cilësova Calcio Mercato, nuk I bënder parlamentit shqiptar. Nuk I bënder atyre që bëjnë të tila revizje, nuk I bënder në tërsi, do thoja, moralit. Shiko, është tjetër gjë një parti politike, cila futet edhe vetëm në zgjedhje, merë votat e saj dhe pasaj e administron ajo si të doje të vota. Është e drejtë e saj absolutisht pa mohushme të administroj si të doje. Nëse ia fut në zgjedhje në 2009 e vetme, mori atë vota që mori, bëri koalicion me ne, sepse ai koalicion I dyktua nga rezultati I votimit, dhe ishte e drejtë e saj, s'mund të akuzoj njeri. Kurse këtu ne kemi të bëjmë me individ
të cilët kanë dalë deputet duke qenë në listat e partidokratike, me elementë të cilët kanë qenë brenda një koalicioni dhe kanë marrë padyshim votat nga Partia Demokratike, jo mbeti ose të mbeti, po nga ne i kanë marrë, dhe që pas ndaj kërkojnë të bëjnë lëvizje. Unë nuk di kush do bëjnë lëvizje sot, absolutisht, nuk do të përgjuhoj kërkën, as kolegët e BDU-s, absolutisht fare për këtë gjë. Po unë po gjykoj ata që kanë bërë deri më sot. Jo këto që më thoni ju të bëjnë nesër, ta nuk i di. Unë shpresoj që jo. Qoftë ndo, a do të shon pak a shumë rolin e opozitës te njëmi saj? Unë shpresoj që jo dhe unë besoj që do jenë lojal. Unë kam konsiderat për ata kolegët e mi. Po unë po gjykoj këto që kanë ndodhur deri më sot. Pra, kanë qenë mesazhe jo të mira. Po na nxjerrim si më madh. Gjithë kjo histori. Ato që duhet ta kuptojmë qartësisht. Që forca themeli, baza e partisë e opozitës shqiptare është Partia Demokratike. Kur themi qendër të djathtë, ne kuptojmë Partinë Demokratike në Shqipëri. Pra Partia Demokratike duhet të kuptojë qartësisht dhe të ftojë me të gjitha forcat e veta për thellimin dhe forcimin e identitetit të saj dhe të rolit të saj. Sa më e fortë është Partia Demokratike, aq më fortë është opozita shqiptare, është qendër djathtë shqiptare dhe aq më shumë aleat do ketë Partia Demokratike të qëndrueshëm. Pra, unë mendoj se kjo na nxjerr një mësim të madh këtë ngjarje, të kuptojmë qartësisht që ne duhet të kuptojmë që ne duhet të luftojmë për veten tonë, për Partinë Demokratike. Ne nuk kemi pse në listat tona të fusim njerëz të tjerë, edhe që kur bën lista si koalicion, por edhe që kur bën lista si parti. A po që lista si koalicion çfarë gjë? Dil me listën koalicionit dhe çfarë gjë fare. Ti të gjë kur ti në partinë tënde merr fut njerëz të tjerë. Kjo padyshim është diçka që dobson imazhin dhe identitetin e Partisë Demokratike. E Partisë Demokratike. Ne fatë ne kritikuar më parë këtë. Por mua ka qenë trendi, ka qenë një nga elementët e cilën na çojnë atë rezultat aq të thellë negativ. Si e qoftë tash ja ndodhi, kjo është një mësim për të ardhmen. Jo ta kemi parasysh dhe duhet ta tregoj qartësisht që ne duhet të ftojmë për të forcuar identitetin e Partisë Demokratike, rolin e Partisë Demokratike dhe duhet të kuptojmë qartësisht që nuk ka qendër të djathtë Shqipëri. Nuk ka opozitë në Shqipëri në moment pa një parti demokratike të fortë dhe pa një identitet të fortë të Partisë Demokratike. Kjo është thelbësore dhe kjo është shumë e rëndësishme për pluralizmin shqiptar, sepse pluralizmi shqiptar ka nevojë edhe për një qendër të djathtë që tash është në opozitë, por që nëse nuk do në opozitë besoj jam i bindur të fortë, sepse pluralizmi bazohet me dy koncepte të gjëra ideologjike, e majtë dhe e djathtë. Dhe e djathta që ndaj djathtë, padyshim që është Partia Demokratike kërkush tjetër. S'mund të thotë se mund të eksoj që ndaj djathtë pa Partinë Demokratike Shqipëri. Duke marrë prapë shkasë nga kjo, domethënë, nga këto negociatat mundshme që priten, domethënë, të ardhmen, a mos tregon kjo një lloj ftoje mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për negocim? Që unë nuk dua të them, unë nuk di çfarë negociata ka absolutisht. Unë nuk dua të përgojoj kërkën thash. Unë gjykoj ngjarjet që kanë ndodhur, ato siç mund të ketë negociata, s'mund të bëhet do të gjykojmë kur vikohen që do ndodhë. Unë thash dhe shpresoj që koalicioni jon opozitar do jetë i tillë solid si sot, do vazhdojë i tillë solid si sot. Ose nëse do kemi ngjarje të tjera, a diskutojmë edhe kur të kemi. Në lidhje me atë që ju thatë për marrëdhënien midis Partisë Socialiste dhe PLS-së takon kampit të majit, janë marrëdhënie tyra, ata janë në koalicion. Në atë kohë që ne ishim në koalicion me LSI, në koalicion ishte lojal, ishte efektiv, për mua ishte i suksesshëm. LSI-ja pasaj mori vendimet e saja dhe u kthye në atë ku e ka familjen elektorale e saj në të majtën, është drejt asaj. Se si do shkojnë çështjet në koalicion e majtë, shikojmë akoma shpejt për gjykuar. Por unë them të gjë, që qeverisja, majoranca, ka nisur proceset e qeverisjes me këmbën e majtë. Ka hyrë dhe po vepron që në fillim në mënyrat e gabuara, qoftë në elementet programor, qoftë në elementet implementimit, qoftë në elementet mbajtjes premtimeve elektorale që bëri aq spekulativ dhe aq jo reale. A mund të jeni pak më konkret me që kanë kaluar disa kohë, në përbërë më e tre? Jo, nuk shofë realisht realizim të premtime që bënë. Është ka më shpejtë, e themë përsëri, nuk duha të ngutëm. Por nuk e pash, nuk pash shumicën dërmuset premtime asë programin e shpallu nga kolegët e majtë. Dhe nuk shofë tendenca për të kërkuar të implementohen ato premtime që maj shumë buju bënë në fushatë elektorale, sot. Me kja të, unë themë të presim. Për të jetë dhe në konkluzion, është ko ma shpejt. Kërështë të këndërësia, dhe më thënë, ka në...
ndryshëm apo? Unë nuk shoh ndonjë element si i lidhet. Shiko, premtimet ishin spekulative realisht. Dhe gjëja më e mirë është për koalicionin e majt që mos tentojë të implementojë ato gjëra absurde që që i premtoi njerëzve gjatë fushatës elektorale. Kjo do ishte gjëja më e mirë, kjo do ishte zgjidhja më e mirë, do thoja për koalicionin e majt mos kërkoj të implementoj ato premtime që dajë fushatë elektorale në fushën e shëndetësisë, sepse do prishë shumë më tepër se sa është sot në shije spitale, që edhe sot është në vështirësi të mëdha. Për të rregulluar do të tjera element, të tjera vizione, të tjera ritme dhe të tjera mënyra për të në të linjë të zhvillimit të sistemit shëndetësor shqiptar. Duke qenë prap në kuadrin e premtimeve që janë bërë, ministri i Financave ka palemëruar që vitin e ardhshëm do hyjë fuqi taksa progresive, domethënë. Si e gjikoni? Për mua do ishte e gabuar. Ndërkohë që ka për mua do ishte i ardhshëm nuk është jo. Për mua do ishte e gabuar, do të frenonte investimet. Do të frenonte rritjen për mua rritjen ekonomike. Do të frenonte ulën e papunësisë, sepse do frenonte krijimin e vendeve të punës nga ulja e investimeve. Shiko, ne nuk kemi as Italia, as Franca, as Gjermania që jemi shumë atraktiv për investimet. Ambienti jonë është ambienti brisht, i paqartë për investorin e huaj. Dhe goditja e parë është tek investimet e huaj. Neve duhet krijojmë dhe kemi krijuar duhet krijojmë sa më shumë incentiva për ata që investojnë në Shqipëri. Dhe këtu ne mendoj se kemi luajtur shumë mirë me taksat e ulta. Për të rrequr investimet e huaj në Shqipëri dhe kemi të rrequr goxha. Ka qenë politike suksesshme. Ah, pas 50 vjetësh pasaj. Kur ne të zhvillohemi, të bëjmë një ambient i sigurt, jemi antarin BE-s, kemi indekset e vendeve të zhvilluara, atëherë padyshim mund të rishikohen shumë element të cilë lidhen me taksimin, sepse atëherë investitorët i interesuar vinë të investojnë në Shqipëri. Sot nuk është kaq i interesuar. Përkundër, ka me frikë. Ne duhet ta bëjmë të drejtat, ne duhet ta bëjmë atë të interesuar. Dhe një nga këto janë incentivat fiskale që ne implementuam me shumë sukses. Dhe që mendoj që dhe të gabim, po të atakohen dhe po të zënësohen me taksat progresive. Ne nuk mund marim për bazë sistemin e taksimit të vendeve zhvillua për shumë Francë, me gjithë dhe Franca vetë. Sot, Hollandë ka rënë në pikën minimale që ka rritur në një president francez. Dhe shkallu një nga shkallit kërësorë është pikërish kjo, rritja e taksimeve. Politikët i gabura ekonomike. Ndryshimet që bërin nga Sarkozia dhe që e kanë futur Francën në vështirësi të mëdha. A i ta Berlusconi para pak ditësh, shumë e vërtet, që mori për bazë Shqipërinë në incentivat financiar për të rrequr investimet, që përmendi pikërisht taksën në 10%, taksimet e ulta në Shqipëri, Berlusconi që mendje ndritur menaxheriale edhe ekonomike, dhe i kupton qartësisht të punë. Pra, unë mendoj që do ishte një gabim që ose do bëhen të ndryshime dhe kapërzime, në të momente do të kishe efekte negative në frenimin e zhvillimit ekonomik shqiptar dhe veçanërisht në tërheqjen e investimeve në Shqipëri. Më që jemi tek tërheqja e investimeve në Shqipëri, në fillim të emisionit deklaruat që duhet ishte thonë një po për armët kimike. Po si do ndikonte kjo pak a shumë në tek investimet e huaj, domethënë, si do shifnin ata në investim të punshëm të armën? Në qoftë se do ishte thonë po. Sa, unë nuk thash duhet të ishte po, unë thash politikisht duhet të ishte po, teknikisht janë teknikët që nuk gjykoj dot teknikisht sa i do ishin sa mund të ishin kapacitetet tona, sa mund të kompletoheshin kapacitetet tona, ç probleme kolaterale mund të kishte. Këtu i takon teknikëve të gjykojnë. Unë nuk jam teknik. Qëllimi i këtij programi është shprehqarë që ne nuk kemi kapacitet për ta bërë gjithë. Unë nuk marr për mua mënyra si e menaxhoi këtë drama gjithë procesin është një dizastër e plot. Kështu që e lëm atë histori fare. Por unë them të gjë, sa më shumë të jenë të forta pozitat e Shqipërisë në planin ndërkombëtar, aq më shumë atraktiv jemi për investitorët e huaj. Sa më shumë të krijojmë incentiva fiskale, duke luar taksat, duke krijuar lehtësira për investimet, aq më shumë jemi do bëhemi atraktiv për investimet e huaja. Pra shumë element që tregjin investimet në një vend. Sa më shumë të përmirësojmë sistemin e drejtësisë, aq më shumë do bëhemi atraktiv për investimet e huaja. Pra janë shumë element, sa më shpejt të zgjidhen problemet e pronësisë, aq më atraktiv do bëhemi për investimet e huaja. Janë shumë element. Folëm për një. Domosdoshmërinë e mbajtjes së taksimit të ulët në këtë fazë të zhvillimit të vendit për të rrequr investimet e huaja. Thash, pas 20, 30 vjet, 40 vjetësh, ku ne kemi një fazë të re zhvillimi, institucionali të re, sistemi gjyqësor tjetër, politikisht roli i Shqipërisë është tjetër, patyshim ai mund të rishikojnë shumë gjëra, nuk është se janë tabura. Por për momentin për mua është shumë e gabuar të ndryshosh skemën dhe të kalosh në një në rritje taksimit, sepse kjo do japi efekte negative në tregun e investimeve në vendin tonë. Kështu
Kush janë sugjerimet që keni për mazhorancën aktuale? Duhet të jetë qartë. Duhet të jetë qartë në programet e saj, e detajuar, konkrete, me shifra. Duhet mos mendoj që bota fillon sot me atë, por duhet shfrytëzoj atë që është bërë, duke e përmirësuar, pa dyshim gjithsesi kush përmirëson, vë një gur, po i duke menduar se do arshëm edhe murin që të ndërtuar deri më sot për të filluar të ndërtoj një mur të ri. Apo jo? Duhet mos tentoj të implementoj premtime spekulative që bëri gjatë fushatës. Ta pranoj qartësisht që ato që premtime fushate spekulative të largohet nga ato. Të jetë realiste në programet e saj në të ardhmen, sepse ndryshe pasaj do krijoj dëme të mëdha sektorëve të veçantë në Shqipëri. Duhet të jetë mirë orientuar në politikën e jashtme të Shqipërisë. Shumë mirë orientuar ndaj partnerëve tonë kryesorë strategjik. Ndaj rolit që Shqipëria duhet të ketë më tepër në përgjegjësitë e saj në organizat ku ne bëjmë pjesë ndaj partnerëve tanë. Në ka vizionin, fola pak përpara, në vizionin që kemi për Europën. Shiko, unë do të them diçka. Dëgjova nuk dy ditë përpara zotin kryeministër që nga Londra tha, megjithëse kalojnë çik kështu siç janë ditët e fatkesi së madhe që ne psuam me një mikun ton, zotin Oldashi. Që thash, Europa nuk është ajo që ne kemi menduar në 90-ën e herë, nuk është ajo Europa, nuk është e vërtetë. Europa është po ajo. Absolutisht. Unë sot kam shkuar një intervistë për të gjë. Europa është po ajo. Europa është po aq dinamike. Europa është po aq demokratike, po aq emancipuar dhe po aq e hapur për ne. Pavarësisht nga vështirësitë mëdha që Europa që kaloi, që janë në kalim e sipër, mirë themi, Europa ngel po ajo që ne kemi aspiruar herë kur thoni me duam Shqipërinë si gjithë Europa. Europa nuk ka ndryshuar. Në themel, pa dyshim është ndryshuar, por në themel Europa ka ngel e njëjtë. Mikja e madhe jon, shtëpia jonë e nesërme, vendi vetëm ku ne duhet të shkojmë në një kohë sa më të shkurtër. Se unë falenderoj që kishtë në sotë. Të ndërruar të shikues, ishim në emisionin Këndvështrim, kishim tuar zotin Tritan Sheu, bashkë diskutuam lidhjen me situatën aktuale politike në vend. Mirëpafshim në emisionet tjera.